Po menoj, s'e kom besu kurrë. Kështu me, qysh me thonë, s'e kom besu që ndodhë që ke ditë, se kështu për me marrë diçka e madhe, kom ditë që ka me marrë. Gjithë e kom pas mrena një ndjenjë, për qëta kurrë s'ma ka një. Çdo problem që kom pas, apet kom këcy, se e kom ditë vlla mrena, zoti ma ka çu vlla. E di, e di që Me pas ndjenjën vlla, e për qëta hiç s'ma ka një. Këtë mami më bën shpesh, më. E emër djali jam më bën. Me që probleme në kry, edhe apet të këcy. Dhe ke, e, veç ti kisha pas me të tuja njëherë. Se që ashtu ja, e ndjej në zemër, a kur nuk e kam ndjenjë në zemër, tutna, a, që është tutna, uhu, a, me më po, kush, ja, s'më sheh të këcy. Si manifestim. Po, s'më sheh të këcy, jo, kush, më sheh na i të ditën të lypë, qa me bo. Disa e kam kuptu. A? E kam kuptu, kush, se shef situatën aty ku duhet, si reagon. Kam, të, kam arritë të të njoh. Ti me më pa njoft, kishe kuptu. S'po them në atë aspekt. Ja, edhe në këtë aspekt. Po them në atë aspekt. Edhe në këtë aspekt. Se qysh jam qashtu, edhe njëjtë jam edhe kështu. Që të seni kam. Sillna si budallë ka njerë, e di, bëj gabime, po... Jo me, me, me menim, shkoj të shkatroj.